Pavarësisht motit të keq, kishte edhe nga ata tifoz në Durrës të cilët dolën në rrugë për të festuar kualifikimin në kampionatin Europian. Ndjekim për disa çaste këto festime. Kjo është festa në Durrës, ku qytetarë të shumtë kanë dalur për të festuar fitoren e Shqipërisë kundër Moldavisë dhe është kualifikuar në Europianin në Gjermani.